Në kuvendin komunal të Podujevës, u mbajt akademi përkujtimore për helmimet e marsit të vitit 1990 nga pushtuesi serb. Aty u tha se kjo ngjarje mbetet plag e hapur në kujtesën kolektive, derisa u tha se kjo ngjarje tragjike nuk do të harrohet kurrë. Helmimi i nxënësve në marsin e vitit 1990 në Podujev nga pushtuesi serb u kujtua këtë të shtunë. Përmes një akademie përkujtimore të mbajtur në kuvendin komunal të Podujevës u ndan rrëfime nga këto helmime, ku u tha se ato mbeten plag e hapur në kujtesën kolektive. Në këto rrethona të vështira në djemë të ruajtësisë kohës u rreshtuam në vijën e parë për të mbrojtur nxënësit dhe shkollat tona. U përballëm me rreziqe të mëdha përfshirë përveshjet drejt për drejtja me huliganët serb dhe me policinë serbe, që synonin të na friksonin dhe të na ndalonin. Ne nuk u ndalem. Bashkë me kimistin e njohur Selman Hotin e kemi pas laboratorin, po nuk kanë pas aftësi anë laboratorin me dhonë konkluzione qajnë mostrat e para. E kanë determinuar vetëm aromën. Aroma ka qenë mes plinit sotshëm dhe ai që përdoret për banjen, ai thojnë varagena. Nga nxënës të asaj kohe u tha se nuk do të harrohet asnjëherë kjo ngjarje tragjike. Me njerë pas helmimit u aktivizu garda civile e asaj kohë në krye me Shaib Tërnavën dhe bashkëluftarët e tij, të cilët jo vetëm që ndihmuan të helmuarit, por edhe ndërmarrën një aksion të gjerë kundër atyre që kryen këtë akt barbar. Atë ditë merrin 26 serb që shpërndan helm u rrahën rënd. E gjithë Podujeva u ngrit në këmbë për të ndihmuar viktimat. Në kuadër të akademisë u bë pajtimi mes dy familjeve të hasmëruara prej vitesh, njëra nga Podujeva dhe tjetra nga Ferizaj.